Daniel Server, specialist në fushën e menaxhimit të konfliktit dhe një nga vëzhguesit më të njohur të zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, në një artikull autorial të publikuar të dielën, konsideroi se Serbia është duke rritur gjithnjë më shumë drejt autoritarizmit, ndërsa vazhdon ende të tolerohet nga Bashkësia e Organizuar Perëndimore. Serve vlerësoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht po mbyllin një risy, pavarësisht rëshqitjes të presidentit serb Aleksandar Vučić drejt autokracisë. Madje ai shtoi se liderët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian nuk po bëjnë asnjë përpjekje për t'i kundërvënë atij apo për t'i kërkuar alternativa, duke aluduar në opozitën serbe. Në Serbi nisi një val protestash nga ana e opozitës në verën e vitit të kaluar, të cilat kulmuan pas zgjedhjeve të 17 dhjetorit 2023 për shkak të parregullsive serioze e rasteve të friksimit, përfshirë dhe blerjen e votave nga Partia Progresive Serbe. Andon se zyrtarët e partisë në pushtet i kanë mohuar këto akuza. Ndërkohë, një pjesë e komunitetit ndërkombëtar ka kërkuar hetim. As opozita më liberale e Serbisë nuk është gjithçka që më pëlqen, as ajo nuk do të heqë dorë nga Kosova, por është shumë më mirë se sa nacionalistët dhe rusofilët serb të Vučić, një opozitë relativisht e bashkuar ju afrua fitores në zgjedhjet e 17 dhjetorit në Beograd, pavarësisht nga ardhja e votuesve të paligjshëm nga Bosnia dhe Hercegovina, shkroi profesori amerikan.